Një pushtim ushtarak e ka cilësuar ministri i Brendshëm Arsen Avnakov prezencën e ushtarëve rus në aeroportin Sevastopol në rajonin autonom të Krimes në Ukrainë. Ky është një dhunim integritetit territorial dhe shkelje marrëveshjeve ndërkombëtare, ka deklaruar ministri Avnakov, ndërsa në aeroportin tjetër, atë të Simferopolit, patrullojnë persona të armatosur që besohet se janë protestues pro-rus. Mbi këtë godinë është ngritur dhe flamuri rus. Pas kësaj situate, parlamenti në Kiev i ka bërë thirrje Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara të diskutojë krizën në Krime. Ndërko komandanti i flotës në bazën ushtarake ruse në detin e zi ka muhuar pretendimet e Kievit zyrtar se personat armatosur që i kanë marrë parlamentin kanë lidhje me Rusin. Pas rrëzimit të Janukovic, zyrtarët në Ukrainë dhe ata të komunitetit ndërkombëtar friksohen për sërritje së skenarit Gjorgjan, ku Rusia ndërhyri ushtarakisht me pretendimin se po mbron popullsinë e saj. Ndërkohë mbi ish presidentin që do të gjykohet për krime lufte në Hag, ka nisur një hetim për vjedhje parash në bankat e Zvicrës. Më herët në kufi me Ukrainën e zhvilluar manovra ushtarake, ndërsa avionet rus kanë fluturuar mbi këtë kufi. Në një reagim të mirëshëm, sekretari amerikan i shtetit John Kerry i bëri thirrje homologut të tij Sergei Lavrov të tërhiqet nga çdo lloj provokimi, si dhe të respektojë integritetin territorial të Ukrainës.